Situata në Maqedoni dhe ngjarjet të ndodhura në Kumanov kanë detyruar qeverinë shqiptare të ecë më të shpejtë për të dërguar urgjentisht një diplomat në Shkup. Ministria e Punëve të Jashtme ka dërguar Bashkim Rama si ngarkuar me punë i Republikës së Shqipërisë në ambasadën e Shkupit. Profesor Dr. Rama është drejtori i drejtorisë së rajonit dhe vendeve fqinje në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë dhe është një prenjohësve më të mirë të situatës në Maqedoni dhe në rajonin e Ballkanit. Ai ka një karrierë të gjatë në diplomacinë shqiptare, ka qenë drejtori i Akademisë Diplomatike, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare, gjeopolitik dhe diplomaci, profesor i teorisë dhe praktikës diplomatike në disa universitete në rajon, si dhe rektor i Universitetit Ndërkombëtar të Strugës. Bashkim Rama ka qenë ish ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Bullgari, në Gjermani dhe në Kosovë. Me këtë vendim, qeveria e Shqipërisë jep një vlerë të shtuar dhe interes të veçantë marrëdhënieve mes dy vendeve, e sidomos duke pasur parasysh situatën në Maqedoni. Diplomacia shqiptare kohët e fundit në Maqedoni ka qenë e vakët, pasi Shqipëria nuk kishte ambasador në Shkup, për shkak të vdekjes ambasadorit Petrit Bushati.